Hello everyone, përshëndetje të gjithëve, ja ku jemi sërish së bashku me video në radhës. Kjo është video 3, mësimi 3. Shpresoj të jeni të kënaqur me mësimet e përkthimeve më parë. Si gjithmonë, ne do lexojmë tekstin në gjuhën angleze dhe më pas do ta përkthejmë atë dhe në vazhdim do shikojmë fjalët e reja. Le të fillojmë. Lee sat among the books at the library and thought about his group project. They had to turn it in soon. But he hadn't even started his part. Jack and Claire were in his group. They had worked hard. They were also very smart, and Lee didn't want them to get a bad grade. Jack did the report. He wrote a lot of very good sentences and described things with a great adjectives. With a great adjective, it means very carefully. Claire drew a nice map of the stars. Now, Lee needed to do his part of the project. Well, I suppose I needed to start my model, Lee thought. Making a model of planet was really hard. Lee tried to read several books, but he couldn't comprehend any of the charts. He couldn't comprehend, it means he couldn't understand. We're going to fail because of me, Lee said. He put his head down on the table and said, I wish I could see a planet instead of having to read about it. Suddenly, there was a bright light. Lee was pulled from his chair, through the roof, and right into a strange ship. Hello, kid, said an alien. Lee told the alien all about his project. The alien agreed to help Lee to solve his problem. First, we fly through space to view the universe. Then I can help you make a model of my planet. Soon, they were going through the clouds. They passed the moon. Then they viewed the Mars. Lee was very excited. Instead of bad grade, his group would have the best project ever. It's time to go home, the alien finally said. On the way back, he helped Lee to make a model of the planet, Mars. Soon, they were on Earth. Thanks, Lee said. My model will be awesome. Then he took his model and set him in the text. The report. Rapporti. Ose intervista. Lee sat among the books at the library and thought about his group project. Lee ul në mesin e librave në bibliotek dhe mendoi për projektin e tij në grup. They had to turn it in soon. Ata duhet ta rikthenin atë së shpejti. Do me thënë projektin. But he hadn't even started his part, por ai as që nuk e kishte filluar pjesën e tij. Do me thënë pjesën e projektit. Jack and Claire were in his group. Jacku dhe Claire ishin pjesë e grupit të tij. They had worked hard. Ata kishin punuar fort, shumë. They were also very smart. Ata ishin gjithashtu shumë të zgjuar. And Lee didn't want them to get a bad grade. Lee nuk donte që ata të marrin një notë jo të mirë. Jack did the report. Jacku bëri intervistën. He wrote a lot of very good sentences and described things with a great adjectives. Do me thënë, Lee u shkroi shumë fjali dhe përshkroi shumë gjëra qartë dhe pastër dhe me kujdes. With great adjectives, do me thënë, qartë dhe pastër. Qartë dhe me kujdes. Claire drew a nice map of the stars. Claire vizatoi një hartë të bukur të yjeve. Now, tani, Lee needed to do his part of the project. Tani duhej të bënte pjesën e tij të projektit. Tani duhej Lee që të bënte pjesën e tij të projektit. Well, I suppose I need to start my model. Atëherë, radha ime për të filluar pjesën e projektit. Lee thought. Lee tha. Making a model of planet was really hard. Bërja një projekti për planetin ishte tepër e vështirë. Lee tried to read several books. Lee u mundua të lexonte disa libra, but he couldn't comprehend any of the charts. Por ai nuk kuptonte asnjë nga tabelat. We're going to fail because of me. Ne do të dështojmë për fajin tim. He put his head down on the table and said,
Ai uli kokën në tryezë dhe tha, I wish I could see a planet instead of having to read about it. Do dëshiroja shumë që të shikoja një planet në vend që unë të lexoj për të. Suddenly, befas, there was a bright light. Aty ishte një dritë e ndritshme. Lee was pulled from his chair, through the roof, and right into a strange ship. Lee u tërhoq nga karrigja e tij nëpërmjet qatis dhe ra brenda në një anije të çuditshme. Hello, kid. Përshëndetje fëmijë, strange, të çuditshme. Said an alien. Hello, kid, said an alien. Përshëndetje fëmijë, tha një alien. Did you ask for help? A kërkuat për ndihmë? Lee told the friendly alien all about his project. Lee tha të huajt ose misorit ose alienit gjithçka për projektin e tij. The alien agreed to help Lee to solve his problem. Alieni ra dakord që ta ndihmonte Lee për projektin e tij, që të zgjidhte projektin e tij. First, si fillim, we fly through space to view the universe. Si fillim, ne do të fluturojmë në hapësirë për të pa universin. Then, atëherë, I can help you make a model of my planet. Atëherë, unë mund t'ju ndihmoj të bëni një model të planetit tim, një projekt të planetit tim. They were going through the clouds. They passed the moon, then they view Mars. Së shpejti ata po kalonin në përre, kaluan hënën, pastaj ata pan Marsin. Soon, do me thënë së shpejti, ata kaluan në përre. They were going through the clouds, they passed the moon, kaluan hënën, then they view Mars, pastaj ato pan Marsin. Lee was very excited. Lee ishte shumë I emocionuar. Instead of bad grade, në vend të një note jo të mirë, his group would have the best project ever. Grupi I tij do të ketë projektin më të mirë ndonjëherë. It's time to go home. Është koha që të rikthehemi në shtëpi, tha alieni. The alien said. On the way back, në rrugën e kthimit, he helped Lee to make a model of the planet. Ai ndihmoi Leun që të bënte projektin për planetin Mars. Soon, së shpejti, they were on Earth. Ata ishin në tokë. Thanks. Faleminderit, Lee said. Lee tha. My model will be awesome. Projekti im do të jetë I mrekullueshëm. Then he took his model and said goodbye to his new friend. Pastaj, ai mori projektin dhe I tha lam të mirë shokut të tij të ri. Ju faleminderit, shpresoj të jeni të kënaqur me përkthimin e tekstit. Tani do fillojmë me fjalët e reja. Instead. Instead means in place. Instead do të thot në vend që. He had the carrot instead of ice cream. Ai hëngri karotat në vend të akullorës. Library. Library është biblioteka. A library is a place where you go to read books. Biblioteka është një vend ku ju shkoni dhe lexoni librat. The library at school is full of books. Biblioteka e shkollës është plot libra. Planet. A planet is a large round thing in space. Planeti është një gjë e madhe e rrumbullakët në hapësirë. Saturn is the planet with a ring around it. Saturni është një planet I rrethuar nga një unas. Report. Raporti. A report is something students write for school. Raporti është diçka që studentët shkruajnë për shkollën. Karen had a trouble writing her report. Karen kishte probleme që të shkruante raportin e saj. Several. Several do të thot disa. Several is more than two, but not many. Several është më shumë se dy, por jo shumë. He had to read several books for class.
ati duhet të lexonte disa libra për klasën. Solve, zgjidh. To solve something is to find an answer to it. Të zgjidhësh diçka është të gjesh përgjigjen për diçka. All the students could easily solve the math problem. Të gjithë studentët mund të zgjidhin problemet matematikore. Suddenly është befas. If something happens suddenly, it happens quickly and unexpectedly. Nëse diçka ndodh befas, ndodh shpejt dhe pa pritmas. I was suddenly surprised by the cake my friends brought me. Unë isha i befasuar, i surprizuar nga torta që shoku im më solli mua. Suppose, më duhet. To suppose is to guess. Më duhet të gjej. I suppose I should go home now. Unë mendoj se duhet të iki në shtëpi tani. Universi. The universe is the known or supposed object in space. Universi është i ditur, i surprizuar objekti në hapësirë. The universe is so large that it cannot be measured. Universi është aq i madh që nuk mund të matet. View is to look at something. Pamja është që të vështrosh në diçka. Michael likes to view himself in the mirror. Michaelit i pëlqen të shoh veten në pasqyrë. From a different world. Alienët janë krijesa nga një botë tjetër. The alien came in peace. Alienët erdhën në paqe. Among është në mes. If you are among certain things, they are all around you. Nëse ju jeni në mes të disa gjërave dhe ata janë të gjitha përreth jush. There was a red apple among the green ones. Aty ishte një mollë e kuqe në mes të jeshilëve. Chart është tabel ose chart. A chart is the list of information. Charti është një listë me informacion. We use a chart to see how we had improved. Ne përdorim chartin të shikojmë se si kemi përmirësuar. Cloud është re. A cloud is a group of water drops in the sky. Reja është një grup me pikash ujë në qiell. The sky was filled with white clouds. Qielli ishte i mbushur me re të bardha. Comprehend është të understand, të kuptosh. To comprehend something is to understand it. Ta pranosh diçka është ta kuptosh atë. Henry could not comprehend the message. Henry nuk mund ta pranonte, ta kuptonte mesazhin. Describe. To describe is to say or to write what someone or something is like. Të përshkruash është të thuash ose të shkruash si është dikush apo diçka. They describe their tree as a colorful with gold ribbon and star. Ata e përshkruan pemën e tyre si shumë ngjyshe me fjongoari dhe një yll. Ever do të thotë gjithmonë. Ever means at any time, në çdo kohë. Going skiing last winter was the most fun I ever had. Shkuarja e skive dimrin e kaluar ishte gjëja më argëtuese që kam bërë ndonjëherë. Fail. To fail means you do not succeed in what you try to do. Të dështosh, do të thotë nuk arrin në qëllimet e tua. Since he failed to get the job, he was sad. Që kur ai nuk arriti të marrë punën, të pranojë në punë, ai ishte i mërzitur. Friendly is behaving in a pleasant, kind way towards someone. Friendly do të thotë miqësor. Mënyra e sjelljes, sjellja ndaj dikujt tjetër. The friendly animals came up to the girl. Kafshët miqësore po loznin me vajzën. Sepse në këtë kontekst s'ka kuptim tjetër, erdhën tek vajza
që të japim kuptim është the friendly animals came up to the girl. Po loznin me vajzën. Këtë kuptim merr fjalia. Grade. A grade is a score or mark given to someone's work. Grade është nota. Një notë është një rezultat ose një shenjë që jepet edhe në këtë video. Ky ishte teksti i tretë me përkthim në gjuhën shqipe. Faleminderit.